Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi lamur, kënaqësi të kemi. Faleminderit për juve. Aja, Onyx, mirëmëngjesi. Që sheni sot? Mirë. A pritet më të quajë? Jo. Jo. Sa të koordinum që çon keni të dy, domethënë vlla e motër, të dy përgjigjet fiks me Niko. Po, në shtatë për shkak që janë binokët, tash i dalin automatikisht. Ah, po. E vrejta në fakt pak. Kjo është edhe një e mirë që janë edhe binjaka për flamur. Po, po, kjo është e mirë. Fillim pak është e shtirë, po tani më sa ne bëhet pak më lehtë, po deri në moshën 2 vjet, 2 vjet e gjys. Vesh mami vete dhe shaka e. Aty janë halët pastaj. Por ke qenë ndime madhe flamur, apo jo? Po, po, po. Jo mundu me mbështetë, se normalisht është dy herë një për një më ashtirë. Do me thonë, onë shumë herë ka nërë për mendë që print, tash print, për marë më shamë pak saj kohës moderne, janë pak ma... Ma të avancume dhe janë pak ma mbështetës në familje dhe në pseudomos... Dhe du i kanë rolet e vetë asë bashkë. I kanë rolet e vetë, po. E kështu që na jenë ato jetojnë vetë në banesë, dhe që në nusja dhe këta. E kështu që deshtës deshtë të doshtë në erë, në i pampesa, në i diska me ndru me bërë. E, taksirati, taksirati, po, që në fakt është një gjë shumë normale. Ne e thamë pak që dhe plasim pak për rëndësin, se sa prinderit, le themi, kanë të bëjnë në jetën e fëmijëve dhe që ju rrinë nga pas me aktivitete, me mësime edhe me gjëra. Unë e kam parë në Instagram që ti ju rrinë shumë bas këtyra, po ja. Si do më të regosht ti? Po, në të regove, na jeto me nusja është me profesion arsimtare, dhe në klasë 4, edhe kështë që na jeto me vishna 4 në banes, po, në pak nashta, këmë të ashtë varët për prindve, për shkak që i rënëj këta dy si kur sfid për mu, edhe jënë rëndë parë për gjithë shka, më në na, do me thonë gjithë kërkesu, gjithë një gjojë mirë që e shëtë që është për ta, më nëjtë maksimum. E kështë që, po, mirëm shumë, edhe nuk sa mirët shumë, në tonën e vetë ma shumë edukimi, mështem e shkollë, për shak që e ka profesionin, e i këna do pak, i këna do pak rolet. Edhe profesionet ju kanë detyru me trasë që mi ndo rolet. Po, e unë ma shumë managjem këtëve, në fjallin për bartin shkollë, bartin... E babi pak ma fanë, në këtë rasë. Po, babi pak ma fanë, në është edhe, tani edhe ka njerë pak mi shtrengua, din gjonat pak... I janë pak në pare kuj lirë. Ati, pak, ti i tje mene dhe rendin ati, apo jam. Onyxi edhe Aja. Aja dhe Onyxi. A e dini ju që babaj ju është kampion? Po. E dini këta? Si, knaqeni kur e dini këtë fakt? Shumë. A për cilë në babin aty të ushtrimet, ose kur është në gara? Kush është me i miri në sport, për ju të dyve? Onyxi, a? Aja, po ti, unë e di që ti e ma e fort, po hajt, po jale më Onyxi. Onyxi, ti do bësh kampion si babi? Apo do bësh kampion në kitarë? Ta e ka një sport preferum tjetër, e ka një sport. Qfar sport i këtë preferum, jo? Mu futbol edhe mungjit. Edhe mungjit kështë. Okej, ti aja? Aja? Pjane në kapatë. Pjane, në kekë shumë si sport të dita korave. Cëllë sport të luni ma shumë të shpia, është të zakonisht, mbrame? Në luni në gjithë. Shë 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 shë. Se i ke mësu shojnë, kush ta ka mësu? Se është një lojë gogja interesante, logike. I ke në mësu pjuni ma sport e qyshet. Jo pjuni, kush ja ka mësu hopat e parë shabë, shabë? Babushe dhe po. Babushe. Babushe shumë mirë din me Lucha. Din me Lucha. A ku bëni gardë fort aty të shpia? Po. Kush është ma e fort? Onyxi. Onyxi. Po kjo Onyxi. Onyxi e munde dhe babin qa, apo ja? Umore. Umore. Si se kemi marrë shohën sot me poni për balin kështë. Po që smurëm shohën, mundum t'i marrim disa pjesë të fakt t'i kemi kitare dhe pjallë. Onë është interesant, me kitë sportet jam shumë i mirë, e shohën e këmë su shumë vonë, e si do mos e këmë su ma vonë se këta. Do me thonë këta ma kam su së shohën se është pak i komplikume dhe është shumë, është ta më të ankonë dhe është me menua dhe për levizit që i bënë. Edhe këta më kam pësu, e fillim janisa pak i mujta, se pak i bëjshë me ile. Ama, për me janë të mirë. A pas ka marrë dorë në djallinë. Edhe kanë, nështëta si lojtë vetëme, se përshak telefone kanë shumë cenzura, kanë telefonë, nuk janë shumë të aktivizumë telefona, i kanë shumë
ndalume, e kështu që ta shohaj është një lojë opcion që kanë me lujt, e nashta e kanë vetëm çant lojë. Si na s'kan me bën, normal që dhe mirë, pse jo një mësim shumë e mirë. Fillimisht do ja rregulloj pak mikrofonin Ajas, që ta dëgjon pak më mirë, veç ti vendosi flok kështu. Ta kthej pak. Ndërkohë derisa rregullojmë flamurin të mikrofonin. Flamur, sa e rëndësishme është për një print që t'ju qëndroj afër fëmijëve të vet. Po atë qysh, kjo është tregova, do më thonë kjo është si farë, kërë e mbjellën, gjdo farë që mbjellët edhe e prit korrat ose e prit suksesin e tëve. Të kujdesesh. E kështë që onë tregova, na onë për vete personal janë rëndë parë për gjithë shka, i aden, do më thonë është prioritet janë këta, edhe onë besoj që deri sa ta gjejnë vetën, është një sfit për prend, edhe është një përkushtim që duhet mi u bo, për shkak që e kanë shumë konfuz mendimet, po dona doktor, po bona muzikant, po bona futboler, dhe më thonë, kjo është një sfit që e kanë prend që nuk mund me po me shka mu përcaktu. E momentit që e dojnë vetën, është shumë ma e letë. E për shambull, për neve, ose për gjithë prend që e kanë një profesion caktu, më thmija, moshën 7 vjetë, 800 vjetë, ajo është pjesëmarë se garan piano, është shumë e suksesshme, unikë si është shumë i mirë, bon performans me gitarë edhe në shkollë disa koncerte që a i kanë organizu. E kështu që është shumë e letë, anë i përshkak që te veç e dhe fokusit të veç është. Se, për manë mi shambull, nëse unë e kësha që unikë si në futbol, unë i më konë futbolar profesionist, këmë lënë dritë konë tam, edhe kështu që nëse kësha që futbol unikë si, nështë ta kësha majtë për shambull 8 vjetë, 9 vjetë, a këte, po kishë mujtë më konë i dështumë, pëse nuk mujtë me ditë sakta ka talent për futbol ajo, se gjithë mija e ka një loj talenti dhe i moshën për manë shumë bëllë dhe i një dhe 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 ose nuk i lexon notat, atëherë nuk i shkam më kohë. E kjo është shumë pasionik, ka njerë për gjithdo prind, kur e shë një talent të mizë vetë, edhe e shë që është për qatë mund, e kështu që nuk i lëshomi, mo. Për shambullone, mos i ju ka, e shë që talenti mirë, vullnet është i mirë, ushtrojnë Python, e dojnë, edhe unë më nona me mi abon një varsit ashtë këtëve, do me thonë instrumente dhe shkolla. Në shesë si drejtimin kryesor që do të mbajnë muziken, apo vazhdimisht nështë kanë edhe hobit të tjetë të tjetë shkolla? Jo, unë për veti jam shumë ashtu strek në këtë drejtim, për shkak që kanë shumë vesh, kanë shumë talent. Nuk gëzojmë me, unë besoj gjithdo prejt, nuk gëzojmë me shti me 5-6 aktivitete, se e bën shumë konfuz. E kështu që unë menoj që prinde do të kanë njerë me ditë qëka është për fëmijën e vetë. Adën dhe kur musë më dërzu printi, se fëmija mënët me pas loati gjatë karierës ose gjatë rukëtimit. Kështu që na nuk kena loati. Këta nëse dojmë me lonë, është problemi këtë me po. Është gjithë e atyre pas të në fundë. është e mira, për shambull që na tash të regova, nështë edhe përshak kohës, edhe nështë edhe përshak neve, gjeneratës tonë që s'na kam blesu shumë kushte, i këna pas shumë talent, edhe u konë që është të regjimi, ose koha, asaj kohës, e unë e mënona, do me thonë, ato sajnë që më kanë mëngu mu, mi pas këta. E kështu që kanë stimulus shumë gjatë rrugës, është një, unë të regova, varsia të nuk ka rrugë të keqe, për fëmi, po është në varët të si prejnë që shpebonë varësit. Si e duzë dhe se si orientë. Varësit që shpebonë për qatë mundur. Unë kom varësit në fitness. Ta është ki varësit mirë e varësit të keqë, e kom fjallë. Edhe varësia jam në fitness, unë e që 20 vjetë mina me fitness, do më thonë qdo edhe vjetë kesh ngara, qdo vjetë kom nuk hargjona për atë profesion, edhe e shë që është varësi. A më varësi e mirë, se në ka pru shumë të mira një. E besoj që edhe këtën vetë kam ju bo varsi, po ju ka bo. Ja, ti pisin pak. Aja, ti e ke qef pianën, apo jo? Se ke qef pianën, na trego pak në qëfar gara ke marrë pjesë, ku ke marrë pjesë, edhe sa knaqë ishti ku shkonë për të gara? Knaqë në shumë. Në Prishtinë marrë gara 5-6 herë ku marrë gara, i kam bërë 3 melodi. Atër ju më konë në klasën e parë, për sa djemë në klasën e parë. E ju në majë disa gara online, edhe në Francë e ka venë e parë, i ka disa venët para. Edhe në Prishtinë të... Ka kujtin gjallë në pak për vindet para, s'ka kujtin gjallë. Po, është... E kanë me kategori, edhe këta e kanë me kategori. Ta është klasë 2, të është
Për shku shumë mirë, i ka tri melodi treja. Na vjen shumë mirë. Po pse piano, Naja? Pse piano në prej krejt instrumenteve tjera që ke mujtë? Ka pëlqy se edhe kur kam qenë e vogël, babi ka roshëm piano se dhe tani kom dosht. E ke po babin edhe ke pas qef edhe vetë. Onyxi me kitarën ka? Se kitarën, Onyx? Kam vendos prind. Një dite ju në kom prasovic, atë kom shku me një kafeq. Edhe atë ja ka njës një kon nga gitarës të rok. Unë kur këm po kështë i vogë ljumë kon, ke kështë këm po me gitarët, ta në kejtë e kanë qërë peshë, veç për mas me. Në pas ke bo show atja. Pa ti pas ke bo performance për i vogë lele, më ta është e ke mësu gitarën apë. Pa ti ke marrë pjesë në përgara ndryshme apë. Jo, unë nuk këm marrë pjesë në gara, unë këm veç... Koncert ka performu. Koncert ke performu. Keni qef kur triteni edhe pak me bu një koncert bashk, vlarë mu? Po. Ajo së njëmi kryesor. Ajo së njëmi kryesor, apo jo, babin e keni menagjer, aty e keni në regu. O ne për gara, ose për performansa bashka, ja, po se po, po njëmë të këshim ishtin darës me të kërë. Po me, i gare, se du të... Po s'ke faj me të ndrejtën, se ti hargjove, hargjove, të shkoha të takojmë, që që nuk është problem. Po, në tregoni pak sa... Juve besë e shifni që babi bënë shumë bas juve, apo jo? Edhe mami, normalisht, kuptohet të dyja, po me që e kemi babin këtu në studio. A knaqeni kur e shifni babin aty që ju angazhon, që ju mbështet? Po. E se ndini më rahat, apo jo? Jo, korjo. Hajtë janë zirin pak dzezat babit, a bërtet këj babin dhe njërë, apo jo? Se këshu i mirë duket. Ja, po, e këta. Jo, apo bërtisni më te për juve? Kërën konë ma vogët, po. Po do është pak mja të tregoj, i janë do luhatje, a përdojnë, asë përdojnë, se për shambull i kanë të rëdhët në zonë, sa në klasë, në shkollë, kanë fjallën jashtë muzikës, se ta është ata janë do futbolera, e disa ja spjegyshme që nuk jeni kejtë për futbolu, se nuk jeni kejtë për basket, e jo ishke pak, bu të ishke kanë arë pak, me shtrengu, po jo shumë. Për të mirë, për të mirë. Pak nuk bëndëm. Mirë, të i tashtë është mirë, po zbesoj ma që ka probleme. Ju e keni aqë e komunikoni, apo jo? A të tregojnë gjithë shka? E keni aqë gjithë shka, po unë e kom një raport shumë, e kom si BBF, i thonë, best friend. BBF, asa mirë. Edhe i kom jashtë që jena prend, e kena një organizim, e shumë të mirë, u kriju. Ka njerë do gjona kriuon, jashtë dhe ditë që ti bëndi shka me plan, po për shambull e kena si familje, e kena si mbledhje mame, ulmin të avullinë, e diskutomi për shambull e zgjedhmi ka njerë kingin e javës, e votom babi, mami, na. Nësë i marrin tri votat, ta shështu Onyxi ki nga la, se ka fitu. Onyxi i kingja, pa. Se na jena dom, one jom me ajen, kështu partnere, Onyxi është me mamin, dhe dhe thonë edhe dashnije. Bara, zekë dhe bokshë. E kena dome, ka njerë oja pretë që përvotoj këtar, për shkak si dhe atletë, e ka njerë kusht është ma mirë, tani shkon vota, e mami të babit. Më cilat janë ato pikat, kriterit, po, që duhet më është palkinu. Gjatë javës duhet më konë, është një si lojë, si këfez është, duhet më konë shumë shambëll, në sjellje, duhet më konë shkollë, duhet më arë me notat mira, duhet më është rrë, pa i thonë, për shambëll, edhe nëse une, na jetomi në banes, nëse une hi shkollëve pipunës edhe një melodi, shambull pianën, e një para gitarës, du me thonë e di që kjo të ushtru ma shumë saj. E nëse ndodhë ajo që e një katerherë pianën, para gitarës, automatikisht i shkujnë votat ajës. Ajës. E kështu këta dohen, po e kom shumë problem se këta po dohen dhe oma, ta që e kam bo... Ta që e cimë dhe gjojë e gitarën dhe pianën. E kam bo se të njënë e hinë dhe tjetërin dhe oma. Edhe kjo, du më thonë kriterët bojnë basë cilje javës, edhe gjithë fitoj me pak votat në gushta. Sa mirë, a bënd të ma dëftoni dhe mua në familje, unë s'ka në një profesion, po do bëjmë muzik me ndë njërin për këtyre. E kështu, du më thonë kjo është, unë besoj që gjithë do prindë du të me pasë me thmi një lojë në familje, edhe tashtë kena shumë formatës si Big Brother që përbohet, është një interesant, për shkak që ti dësh, nasi kena kamerat, po në rali është të qashtu, dhe më dhe gjdo familje e pani se kena dhe mos pajtime, në mes veti, po dëse nuk bëhet kjo, në tome tonë se nuk bëhen edhe që të tregova, për shambull, që të shpërblime, se kur bëhet kena, këta një ka shumë përfitime. Qëpa përfitime, shkio në X? Apo nga tregon? Mënët, për shambull, me zgjedh, ku mënët me shku, për mënë një shambull, nëse ka një dy lojra, a jonë dame, njoni dënë të lojrat e voglat majën, nëse vendosë a i në krytë,
e kështu që i plëcon do dëshira. Që që është me Kingi i javës, apo jo? A është gare fort me si të dyve? Po, më ka një are ojo me në Arsenët, edhe i tha mama të një me japë shpejt. Japë shpejt, se zguzë. Japë shpejt, se mama të i ndoni, ndoni bashkë. Ndoni mes. Aja, qëfar ke bërë ti për të shpalë më e mira i javës? Halo, s'kena dojnë vota veç. Unë i keni mbledhjet zakonisht. Po zakonisht vikendë dhe buon. Vikendë. Edhe nuk kena ashtu nëjë kodë caktume, po nëse e shumë që dikush ka punu ma shumë se tjetër e organizohme shpejt. Tani më të më fani pak se dhe shkojta martë pianën Sintin për Ajen. Besë i përshtatet, se do kemi edhe një performancë prej Onyxit, kështu që. O, bo, pa. Ju vazhdo një bisedën, si në shpejt. Kërkom një pak, qësh janë këto mbledhjet me babin edhe me mamin aty? Kete, o, ja, i prej do flita dhe kejna jepë, si tani i shkru me na kanë përdo me... I keni armate një e tjetërët? Po, kanë me votu. Edhe tani shku me të një tavolin goti që shtërsh, tani veqicit me kejtë votat, edhe tani thu me që kërë ka votu që atan, edhe tani kështë merë ma shumë vota se tjetërët, që aja është piki. Ti u zgjedhe Kingi kësa here. Këtë javë, aja dënë mu zgjedhë? Ti me të fali pak, ju kërkoj një, se unë erdha me Sinti këtu. Ta sola këtu aja që ta kërë sa më letë. Gotën? Ja, që ju përshtatemi. A është mirë kjo, apo jo? Se nuk bënë pajtë të gjusë, dajën dhe bërë. Se jemi mundu me u përshtatë pak me këto që i kemi, po. Flamur, ti ja di përste. Jo, kjo melodia ju kanë shu, po. Po, këtë shohet kështu. Haj se unë s'marë vishë. Oke, që ta. Amo, nështë ta duhet me nëllë qëtë melodi, për me... Mumi me fikë një arkej? Po, e fikë kim shumë edhe shumë. Ja kemi hapirin me piano. Aja në ndërron se ne... Përdojnë me dhe një vjetë në vynë. E shumë ne po ndjelim shumë patë mirë që ti kishë edhe për përdojnë. A bese që është mirë aty apo ja? Okej, e shta shumë me qëtoj, nështa nuk në shumë të apetë. Okej. Jo, nuk lishohë. Shumë të barështë. Ta shumë dhe gashme. Bese aja e mirë me këtë lëpjetë. Sa ti do të dhejnë? Së kej ka pregatit që tri për juve, e kështë që në të vazhdojnë që kështë ka menu me të parën me tani. Do të anisi me Ajen me piano, sa ko bo që shkon ti në piano? Dy vjetë. Dy vjetë. Plasën e dytë është. Plasën e dytë. Përveç dasmave që do babi. Ku do doje ti qkoje me piano? Ku do doje të performoje? Në për koncerte. Në për koncerte. Shumë, unë jam sigur që ne do qënë ty në skena shumë në dhaja, edhe pase kur tritesh edhe më e madhe do nga vishta ma me performance piano, po për momentin do me eftohemi me këta dhe pse do t'i shumë e bukur ato ja. Aje gati? Po. Hajde, hajde. Një koncern në studion tonë kështë. Një koncern. Nëse të përshtatët më. Po, si të duesh, si tjeshtë rahat. Mëse gjithë koma mirë. Hajtë provojnë koma që, se mësë pipe nga... A oma mirë? Jo, edhe në arë tjetër. Po, bëjë bëjmë një tjetër. Ata. Edhe një e kje, hajde edhe një se përshiojmë shumë. Se mundu si e njofë, me? Avanangida.
Avanagila. Avanagila. Ah, ok, kam dëgju këtë tingull kështu, po thashë të shoqërojmë me zë, po s'na bën zërin. Po e lëm kreci muhabet. Babi çfarë note jep? Se ne i japim 15, nga 1 në 10, 15 e ka ajo për sa. Po normal, këta me piano, piano është tjetër ngjyrë, ka edhe për shkak që sinte dallon shumë me piano, mirë, 15 piano. Po përshtat mirë, po përshtat mirë. Po, ne thamë që jemi përshtatur me këto kushte, normalisht se ato pianot janë ndhaja dhe nuk mund t'i lëvizim, kemi halle me këto piano. Aja, e ke 15 që prej. Një 10 që në fakt, një 10 që shumë. Yll e ke. Po ti tjetëri... O Niks, e ka malet, se kitarën e merë kudo. E merë kudo, apo jo. Pare se qkojmë atje, përveç për dasma dhe ti si shtot bavi. Kudo doje qkoje në kur tritesh, kur bësh më i madhë? Në koncert e vengora. Në koncert e vengora. Gjithmoni pari, apo jo? Shumir, jepi. Pash, me nabon një show se atje në Brezovic, okej? Hajde. Ose mund që është edhe në këmë, nëse do. Kur në? A ku që e vëmë në i botëri? Po, a më bërë në parën, a të që e kena, tani që dhe ndu është e bërë. Hajde, edhe më bëmë për shqipja jo a guzoj. Shotën e këtë jo, për mërë. Ti di pianës. Jo, unë di jam moj. Ajde në ndërro pak, prita afrën pak. O mënë nuk jam pështë shumë profi si këta. Po, ta është normalisht, se ta kanë marrë dorën më. Po, dhe, unë jam normal, unë jam kohë shkollë muzikës. Te në klasën e 4, se 6 vjetë është shkolla fillore, po jam kohën harmonikë. E harmonikën e këmë dofë shumë, e du. E me piano në dorën e, këtë dorën jam i dopë. Me këtë dorën e majtë, po me djathën... Jedimi, vetëm t'japim edhe 20 pikë shonikësit... Po, e më 20 pikë shonikësit. Për performansën edhe ti, bravo. Qojmë sa pikë dhe i marrë e babi, do voton ju të dy, okej? Përbëj një kongë, më e bukra, është jo. Bravo, bravo. Ku ka një farë emocioni. E, se kanë 10, 30 e vazhda. 30 e vazhda.
30 e pas, nëse live ku ka pak më shtirë. Ok. Çfarë note ja jap Bobit? Ja dha 100. 100 më lart. 100, ok, wow. Unis? Pas 100. Po me hile, jo, atë japim ne ti këtë bërë. Puna votimit, është ko fëshat, ko fëshat, ko fëshat në enda familje. Është mësusi në mbledhja. Jo, është ne e gjitharin, da. Në të mbledhja aty. Në të regoni pak, ta është folëm për të mira, sa i mirë është babi me juve, sa ju ndimone, sa ju mbështet, sa është... Jo, këto mirë, këto po, mirë. Shumë mirë. Po, më të regoni pak për qëfar ju nervozon babi ju. Vetë se jemi në fund, ka pak, shkurt. Tu je hitë se zbojnë gja pas e se regulloj unë me babi, në që nëse më zinë. Kështë për njësë? Unikse, ha? Ajdo, unikse i gati më duket i pas ka të kërgojnë, po. Kari, ka njerë u nërvozën të luqave që ma dërë prej në kejtë. Loja. E ka prej nati të humbën për atë. Je ma i fort, Onyx. Je ma i fort, kështë. Aja? Ta dërë kejtë i mund. I mund, këta dë të. Aja, të i. Aja, në grupin e babit. Kjo grupin e me babin e me. Kjo grupin e nërvozën shumë. Dhe më nësë nërvozën për atë zhë. Mami atë nërvozën. Pak, mami. Mami, që ka nërvozën, mami? Kjo e pas ka me mamin. Hajde, se nuk po janë deri mamin, me që se kemi këtu. Mami, a ka diqka, po ti plesin gjitha dëshirat? Ajo është djali mami. Djali mami. Ajo ka follow prej me ta. Ja, me shumë e du mamin të më valla, sen se nërvozoj, asum nërvozoj. Aaaa, sa e bukur. Me qëra pjallë, ne e përshëndesim nga ekrani këtu. Ju falenderojmë edhe juve që ishit këtu, na keni dhënë një show sot. Fantastik. Faleminderit shumë. Shumë mirë keni qënë. A ju pëlqej studio? Jo.